Gramos Pashko, kandidat për deputeti Aliancës Demokratike, ka zhvilluar sot disa takimi me elektoratin e tij. Aliancisti Pashku ka premtuar zgjedhjeve të zonës së Vorës bashkëpunim me ta dhe pushtetin lokal për zgjidhjen e problemeve më të ngushtme të zonës. Por në një takim tjetër të parashikuar në fshatrat e Prezës, Pashku është përplasur me kandidatin tjetër të zonës, socialistin Zydi Pepa. Dy kandidatët kishin lënë në të njëjtin vend, në të njëjtën orë takimin me elektoratin. Në këtë momente, socialisti Pepa në një debat me Pashkun i kujton atij të kaluarën me Partinë Demokratike. Në aleancë, unë kam qenë... S'ke qenë Partinë Demokratike? Tashi do t'i gjosh, apo do vetëm të fli për koalicion. Me përdojnë ata një individ që nuk përfaqësojnë partinë. Opcioni i ti, opcioni i ti ka rënë. Me gjitha të këtu, ne nuk diskutojmë presidentat e partijës. Në 92-shin është të thekë. Në 92-shin kam qenë pa tjetën Partinë Demokratike, unë se më hojtë. Ju me zoti Pepa po filloni të bëni, si të thuash presion psikologjik, të thoni jam mylli gojën këti, dhe vazhdojnë i flisë një gjyra që s'kanë sens. Në lenit, bisedojmë. Më pas, diskutohet se si dhe kush ta mbaj takimin. Bisedojmë, ajeta bisedojmë. A doni ta bëjmë me megafona? Se kemi dhe megafona këtu me vetë. Pas tirës me megafoni fituar ka dalë Pashko duke marrë shumicën e fshatarve prezak duke u shpjeguar atyre më pas programin. Kujti, dritat, rruga, përmirësimi kësaj, ato zgjidhen nga dalë nga dalë duke bashkëpunuar në pushtetin lokal që është i juaj. Ju i keni zgjedhur vetë kryeplejt, keni zgjedhur vetë komunat, keni zgjedhur vetë bashkimin. Respekt për kolegët.